Zakonisht në këtë periudhë vitet po mbos ore për krahasitje. Po sot do të flasi për skem. Jemi në Novobërd. Është një çudi, është një befasi për mua njëri. Era parë që po marr vesh që Novobërda ka bu ski qendër. Pra, që të fush nuk e kom vrejt sa herë ku marrë të, po e shoh që pas ka një pozicion shumë të mirë, që e mon borën, tjertësia është optimale, diçka si ski lifti në Brezovit, po du me provu, edhe më ndaj me ju tregu se shka kom përjetu. A e një gazit jam, që të mon në dimin, let's do this! Hajde njëtë. Mars 2021. Ranieri. Nice. Love it. Kjo është sezona parë që kemi fillu me punu. Si sezon parë nuk kena qenë gati për çdo sen, edhe imi të përgatit për sezonën në arshme. Qa ka me pas sezonën në arshme? Sezonën në arshme kemi me pas topa cilë kanë me prodhu borë artificiale. Dhe me thonë kena me pas borë një 5-6 mijë. Shpresojmë që kena me punu një sezon plot me ta. Pjesa tjetër e udhëtimit është çto? Meriton, ku jena të shku sash? Te kaloja në Vërdës. Edhe? Kema me bu një lëshem shumë mirë. Deri të udhëtrysi poshtë. Sa metra, mbi nivelin e ditë, jena më në metrë. A, ku jemi dikur atë 1100 metra në atë miletare. Ka është një vend perfekt që kjo faqë është faqë e veriore, ku e vrejhet ftofti si në Sibir. Do thonë është ftoft ekstrem, ka ma shumë borë se pjesa tjetër, edhe jena me një nalësi ko gjatë natë. Do thonë ma shumë se maja Butovsi. Yeah.
Pa tre sone të kem amaterat sot. Amaterat veç apo më hajrin shumë kësaj dite që erdhëm sot. Unë si skiator amator, shqyrë që qëllove ti edhe që kena njerë si Kroni edhe si Arbeni Islami Beniri, cilë të kene iniciator të kësaj dite sot që ndodhi edhe u knaqëm shumë. Që sa vjetë për skja? Po si fmi, po si më konë kur aktiv, kështu s'kom qenë a i farë skiatori mi ble skia, të gjithë shokët për mu i kanë ble, ble qëto skia, ble qëto të tesha, ata më kanë pak më kanë sugjeru që me bonë si më konë diqka i dhonë në shumë maskimit, po tash me që t'ardi e këtu më keni dhe zbiqyshë dhe mos te edhe beni me ato të regimet e juja në për që farështigje i nilëshue të li farështore ndryshme që keni bo, do këtë që mo kom e qenë tash beshte juve, ka të shkën e ju, mas Kronit edhe mas Beni, shtu që falim derit për eksperiencen, mundësin që më keni jep me pas një shimi në Brezovis, të qofa e tigrit, jo po e Leonit. Tu më knosh njeri, atë se kom besu që që shtu mirë kena me kalu. Që jo pjesë nëllë kur më rritëm që që pëm me skituring të kodra për funi kalas edhe që pëm të redimin e dilit me rrezë portokalta nuk e di, është një ndjenjë pa përshkryshme. E vishë nga ishë nëse bën skituring. Shtë të qështë të dalë kësaj për këtë skituring? Skituring perfekt, nuk e kom besu që kam e pas që ka zhburë, vishë nga ishë kjo pjesë averiore. Kishë vene që muj me bo lëshime ekstreme, që se vi herën tjetër besoj që këmë shku edhe në majën e në vëbërdës e majën atje nëllë. E pas ka një majën madhe, po ti ka dikur 1-300-400 metra, edhe ka një pjesë kogjat madhe, ka pjesë averiore që muj me shuizu për disa vijat bukra.